Se picărește Italia. Arbana Osvani! Nu se pierde la soare de bas. Fati u shem nuk mu ida mës me pas të Arbana Osmani. Mi mbrëma. Mi mbrëma. Mille mjeshtu nësë mëj me pas një pytje pa ta uru martesën. Pse kam një pytje shumë interesant? Pse nuk i le me qitë foto njerëzit? A din që jemi mbyt të sërës edhe ke pa mundër një foto me gjithë. Jo, keni një foto. Një foto po. Dua ma shumë. Pse vendosë ashtu? Po ne nuk jemi të për martesën, apo ja? Ishte ndjenje bukur sepse e pas një përshkrim në Instagram. Si të bëri me undje gjitha ajo? Shumë. Pse pikërisht Italia? Po nuk jam të përfoli për martesën, sot. Pyetjet e mia janë këto, zot. Pyetjet e mia nuk janë për martesën. Brazili! Kanë qenë për para jush, kanë gulluar, kanë gëzrier, kanë një të fmi e shtu që për të atin shumë, një për atropipje për të atë vishë të parë. Duat e di si për shionë Kosovën dhe Suarekëm, në e pashë në Instagram që për shionë edhe Prishtinën për stjera dhe Kosovën. Të rëkom pak se ishin këto ditë. Do ditë ishë shumë bukra, kanë qenë momentet bukra këtu në Suarek, është era ime e parë që vitë këtu, edhe jam gjendur shumë mirë, kanë ndimi perfekt, publiku shumë i dashur, shumë i ngrohtë, Prishtina pastaj është absolutisht një nga vendet që po. Ndihem si në shtëpi sa herë që vitë, që ishte okay. Po. Big Brother 3? Po, ka pyetë. Në fund vitit? Nuk e din. Nuk e din. Unë falenderoj shumë sonte, adhuroj që je kënaq dhe presi më shpesh, a? Faleminderit. Faleminderit. U shpresoj shumë. Një pyetje për gjithë ju. Shpresoj shumë që në fund të spektaklit sonte të kemi mundësi të takohemi nga afër dhe të bëjmë sa më shumë foto. Është epicentra e karnavaleve. Kush nuk i ka parë të paktën një herë në jetë në televizion karnavalet e famshme të Brazilit. Golden Eagle, karnavalet e Brazilit i ka sjellë sonte këtu në Suarek. I mirëpresim bashkë grupin nga Brazili. Dun-dun.